Mirë se vini në Vilën 24, edhe sot unë dhe Ida ju presim me dëshirë e kënaqësi si çdo ditë me recetat e përzgjedhura të Idës për të propozuar për ju recetat më të mira, më të shishme, recetat që kanë një rezultat të shkëlqyer me produkte të stinës, me produkte të cilat gjenden në shtëpinë tonë, me produkte të shportës kryesisht, sepse Ida kujdeset që recetat, gatimet e saj të mos kenë edhe një kostor shumë të lartë. Si që janë dhe gatimet sot, të cilat janë të dyja gatimet tradicionale. Do të përgatisim sot bruna, mëmëlik. Interesante. Po, dhe... Mëmëlikën që gatuan të gjyshja. Edhe Ida, edhe që unë jam adhuruese e recetave të gjyshes për t'i risjell, për t'i prezentuar, për të gjithë ne. Gjyshja ime gatuan të arapash. Po dakor, se ke nga Vlora. Po, jo mëmëlik. Ndërsa, gjyshja ime nga frashëri, nga frashëri, po, bënte mëmëlik. Bënte mëmëlikën. Po prandaj solla me këtë emër dhe nuk... Faleminderit. Përgatit arapash, me gjithse ne bëjmë me të brëndshme arapashin, kështu që ndryshon pak do ato të brëndshme të... Po, do një tjetër harç, po, të themim. Po. Dhe do të përgatisim dhe frikase me mish viçi. O, sa mirë. Po. Një receta tradicionale sot të përzgjedhura nga Ida. Ja, jam duke bërë gati karotat dhe do të nisim nga puna, duke skuqur mishin e viçit në tigan. Do ta skuqim me gjalp. Po. Dhe do të shtojmë pasi të jetë skuqur dhe do ta vendosim në zierje, diku nga mesi zierjes, do të shtojmë edhe qepët e njoma, dy karota dhe këto dy patatet që kam këtu. Të prera kështu në copëza të mëdha. Dhe pastaj do t'rregojmë edhe pjesën tjetër të përgatitjes. Ja, edhe patatet i kam marrë relativisht të vogla, sepse duhet që t'jenë gjitha perimet. Mos të dominoj patatja dhe mos të bëhet si gjell me patate. Pikërisht. Dhe për mëmëligën kemi miell misri. Pa. Do t'a përgatisim, do të bëj një kombinim të miellit në fakt mund t'a përgatisim vetëm me hir, mund t'a përgatisim me shëllir, unë do t'i kombinoj të treja bashkë, do të shtoj dhe hir dhe shëllir edhe pak ujë. Kam dy filxhane çaj, që është ky filxhani këtu i çajit, me miell misri dhe do të shtoj edhe 4 i gjysëm me ujë. Bukur. Atëherë, do të vendosim ujin që të zjetë, ujin, do me thënë këtë masën që ta me hirë, me shëllirë dhe me ujë, do të vendosim që të zjetë, edhe do të shtojmë me pak gjalpë dhe do të shtojmë aty, edhe mjelin e misrit, do të shtojmë kryp, do të shtojmë diku nga fundi pak piper, dhe si pas dëshirës, nga lartë, shtojmë djathë të bardhë, shtojmë ara, çfarë të keni ju në shtëpi. Atëherë, këtu i kam gati bruna, do të filloj që të skuq mishin e viçit, sepse janë, është domethënë, procesi më i gjatë, sot në kuzhinë, që duhet të skuqet dhe pastaj të zjehet. Atëherë, do më japësh pak atë të bardhën, të bardhën. Dakor. Shumë mirë. Dhe do të më duhet edhe pak gjalp. Pa tjetër, gjalp lufra. Ja, nisim nga përgatitja e recetës së parë. Ja, kam aty, frikase. O s'ka gjë po marrë një pirun nga këtu. Me mish viçi. Me mish qingji bëhet zakonisht, po. Por mish viçi sot. Po, e kam viçi. Përgatitet edhe me mish viçi. Por zakonisht, me thënë, njifet me mish qengji. Sa të shkri gjalpi, do të shtojmë edhe mishin për të skuqur. Ndërko, bruna, po bëj edhe matjet këteju. Që të nisim paralelisht nga puna me të dyja recetat. Ndërko, për të patur të lehtë edhe ju për t'i fiksuar, për t'i memorizuar të gjithë përbërësit, i shohim edhe grafikisht, nëse i keni në shtëpin tuaj. Ndoshta mund të nisim paralelisht nga puna për të gatuar së bashku. Shikoj këtu tek tasi, pas kam shëllir, mjaftueshëm. Shtoj dhe një tas me shëllir, ta provoj pak sa e kripur është. Po mirë, ndërkohë Ida, unë po i hedh një sy përbërësve për të gatuar frikase me mish viçi, 500 gram mish viçi, 2 lugë gjalpë, 3 qepë të njoma, 2 karota, 2 patate, 2 lugë miell, 1 filxhan çaj qumësht, 1 vez, 1 limon, kopër, kryp, piper, i zi. Me këta përbërës, Ida do të realizoj një frikase me mish viçi
shumë të rëshishme. Një recetë ju ftojmë ta përgatisni edhe ju në shtëpi tuaja. Ndërkohë kemi nisur nga përgatitja e mëmëlikes. Tani masa, lëngu, do të jetë një mix mes hirës, ujit, hir, uj dhe shëllir. Po, shëllira kishte goxha krip, se është shëllira e djathtë të lopës nga kutia. Po. Dhe do ta lëm tani që të zihen. Do të shtoj edhe pak yndyr. Të duhet gjalpi. Po, më duan 2 lugë gjalp. Nëse duhet të themi që kjo recetë kërkon gjalp. Po. Të ndihet aroma e gjalpit. I shtojmë, do t'i shtojmë edhe pak të skuqur nga lart. Po, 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 nga sipër. Kur e shërben te pjata që merr atë ngjyrën e bukur edhe shihen e mirë. Të ndihet gjalpi. Sepse siç thon gjyshet në këtë rast, gjalpi e ha këtë recetë apo jo? Po, ashtu ë? Po. Jo, këtë nuk e dija. Ja, sa të filloj të ngrohet. Pra gjalpi e bën të shishme në këtë kuptim. Po, sigurisht. Sa të filloj të ngrohet dhe të filloj të zi, ne do të shtojmë edhe mjellën e misrit. Është shumë e thjesht në përgatitje, por po ju arisjell në kujtese me siguri që ju dini ta përgatisni, po ju arisjell në kujtes, po e përgatisim dhe sot bashkë me... Nga ka shumë persona, zonja që na ndjekin edhe... Nështë ka edhe vajzat të reja, vajzat të reja, që duan të mësojnë në receta tradicionale, të një krahine të caktuar, kështu që, se jo, të mos i risjellim. Dhe ja, sa të ngrohet, ne do të shtojmë mjellin e misrit, ndërko, Bruna, këtu gjalpi pos kushet, për aris pak temperaturën, se këto enët e gurit që ne kemi, duan... Pak më te përko. Po, pak më te përko. Qikoj e ka vendosur, po. Si fillim, se pastaj kur arin temperaturën... Po, pastaj e ullun, gjithmonë, po. Ja. Andaj është gjithmonë shumë e lehtë që të gatuash edhe të vish vërdall në kuzhinën tënde dhe jo në një kuzhinë tjetër, se e di shumë mirë se cilat janë enët me të cilat punon, temperaturën si e pianurës, po, të furës gjithashtu. Mishi do të gatuhet shumë shpejt, se është mishi but. Po. Është i freskët. Po. Ja. Sa të filloj të skuqet. Dhe pasi të skuqe, do t'i shtojmë edhe ujë, po bëj gati dhe ujë. Po. Dhe çfarë do të bëjmë më vonë? Do të bëjmë këtë. Do të skuqim mjellin në tigan. Dhe pasi të jetë skuqur, do të shtojmë tek mjelli qumësht. Po. Do të shtojmë pak lëng limoni në fund, lëngun e limonit, një të verdh veze. Kam këtu kopër që është erza e cila shkon në këtë recetë. Dhe në një tigan këto dhe pastaj do të shtojmë edhe lëng nga gjella që ne jemi duke gatuar. Dhe do të krijojmë, do të përftojmë më sakt një masë të trash, të cilën do t'ja shtojmë gjellës, nuk do t'i lëmë që të gatuhen në mënyrë që mos të zjenë shumë, shumë pak, do me thënë një minutë. Ja. Pra mishi duhet jetë i gatuar në këtë rast. Po, mishin ja ne do ta zim paraprakisht dhe nga mesi i zjerjes, sepse do të bëhet lidhja. Do ta bëjmë kur ne mos të jemi mos të jemi live në pushim, do ta bëjmë. Kam 3 qep të njoma të bardhat, pjesën këtu. Kam 2 karota dhe 2 patate mesatare. Mund ta bëni dhe me qep dhe me qepuj ka këtë, mund ta bëni dhe me qep normale. Qepujka ka një aromë karakteristike dhe do t'i jepni shumë shije, por me qënë se tani kemi qepët e njoma, pse jo? Është alternativa më e mirë, mendoj. Kisha marrë një tuf qep, i përdore gjatë fundjavës, Bruna, dhe më ngelën një 3 qep fix më kishin ngelur të mdha, edhe thash, biles ishin ka qepët, i kishin bishtin shumë të gjatë, të pjesën e jeshiles, edhe prandaj përdore në salatë dhe më tepruan. Edhe kemi, i kisha fix për të recetë sot. Se dal nga dal, do të përfundojnë tani qepët e njoma. Të vendosim disa në ngrirje. Për të përgatitur byrek. Ja dhe mishi. Do të zij me njëherë. Ju e dini vetë se çfarë mishi do të zgjidhni për të përgatitur këtë recetë, por çfarë do mishi që të merrni, e dini vetë atë temperaturën e zjerjes, atë kohën e zjerjes, më saktë, se sa kohë do mishi juaj që të gatuhet.
dhe lidhjen me pjesën tjetër do ta bëjmë vetëm pasi mishi të jetë gatuar. Po, i heq pak enët që kam. Edhe përqendrohemi tek receta tjetër. Po, sepse shoh që uji po vlon. Kemi miellin e misrit, kemi përdorur hirën në këtë rast, kemi përdorur pak ujë dhe shëllir. I ka shtuar Ida edhe 2 lugë gjalp dhe masa është ngrohur, është gati për t'i shtuar tani edhe miellin e misrit. Ndë recetat më të thjeshta që mund të përgatisni, ndë recetat me më pak përbërës, por shumë shije. Edhe shijen e aromën e recetave tradicionale të gjyshes, ato recetat që na mungojnë hera herës. Priremi që t'gatuajmë disa receta që kanë aq shumë përbërës, nuk mbaron lista Ida. Po, por mendon që receta tradicionale i kemi me pak përbërës, po janë pikërisht, ashtu si edhe Ida vazhdimisht thot, për të lëpirë gishtat, ashtu si gjyshja i gatuante. Atëherë, e ula brunat e shtata do t'i lë të zien, kam haruar të nxjerr kapakun, do ja vendos në pushim kapakun, ju nxjerrni në tenxhere presioni, ku t'keni dëshirë, mishin e kam shumë të butë, nuk ka nevojë që ta vendos në tenxhere presioni. Do ta lë të zihet ta bashkëvash. Relativisht. Po, për një 15 minuta, sa është, po, diku nga 9 e gjysma, do të shtoj edhe patatet, karotat edhe qepët, ndoshta 9:25 që të zihen bashkë. E lëm mishin që të zihet dhe do të vazhdojmë këtu me masën, të cilën jemi ja ta rrisë që të filloj të marri një val. Pra ajo që do të ndodhë gjatë hapësirës publicitare, teksa mishi do të ketë marrë një val, do të jetë zjerë, Ida do të bëj bashkë me perimet që e kombinon, pra patate, karote dhe qepën e njom, dhe do të lëmë këtu procesin e punës për të prezentuar pastaj lidhjen se si do të bëj edhe me miellin, me qumshtin e kemi këtu, me qumshtin, lëngun e limonit dhe të verdhën e vezës, dhe pa tjetër aromatizuar. Po, edhe me kopër. Gjithashtu, Bruna, mund të shtojmë edhe perimet të tjera si pas dëshirës, mund të shtojmë edhe selin, mund të shtojmë edhe finok, dhe finok po, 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 e vërtet. A kemi përgatitur ne një me finok, afërsisht të ngjashme, kështu kremoze dhe del shumë i shishëm. Kjo edhe një alternativ tjetër për të kombinuar disa nga perimet që dëshironi t'i keni pjesë të regjimit tuaj ushqimor, të së përgjithshmes, por nuk i gjeni hapësirë në shumë receta, se finokun zakonisht janë mësuar që ta gatuajnë si sallatë, thjesht fare apo në furrë. Po, më tepër është me mishin e, kur e skuqni finokun, e përgatisni kryesisht me mishin e gicit, sepse i jep edhe një aromë shumë të mirë. Masa ka zier, ne po shtojmë miellin e misrit dhe do ta trazojmë. Po. Edhe përftohet shumë shpejt masa. Mos të duhet një rase... Mos të duhet kjo Ida? Apo jo? Unë jam duke bërë me shpejt. Ja, kështu. Shpejt e shpejt. Temperaturën nuk e kemi shumë të lartë në këto po, momente. Po, ja, po e largoj pak se e ula, duke të razuar shpejt e shpejt, po, po, bëhet një masë. Bën edhe kokrizat. U shkëput nga muret. Po. Pra, do t'a punoj pak unë, kështu. U bë një masë. Po. Duke e punuar, edhe shkriftohet. Ndërkohë, shohim edhe njëherë grafikisht të gjithë përbërësit që Ida kombinoi për të realizuar më ligë me miell misri, 2 filxhan çaj miell misri, 4 filxhan ujë me shëllir, 2 lugë gjelle gjalp, djathi thërmuar, një dorë ara dhe krip. Masa është kjo që shihni. Për pjesën tjetër Ida pas publicitetit? Ta lëm pak të ftohet, them unë edhe pas publicitetit, unë do ta marr me një lugë tani dhe do ta vendos në pjatë kështu me forma, siç bëj me hallën me asudën, që vendos në forma. Vetëm kaq. Për pjesën tjetër, pas hapësirës publicitare.
Jemi në kuzhinën e Vilës 24, mirë se riktheheni në dy recetat e shkëlqyra që Ida propozon edhe sot, receta tradicionale, receta nostalgji, përgatisim mëmëlike që tashmë është gati si që shihni, e gjithë masa është ndarë në racione, në porcione të vogla, Ida ka shkryr gjalpin, i ka shtuar piper të kuq edhe ara të thërmuara, do t'je shtojmë si për tani mëmëlikes. Po, ja. Edhe pak piper. Dhe për të gjithë ju, që teksa shihnit këtë recet, keni menduar ose keni thënë me zë, ah, sa të mirë e përgatiste gjyshja ime, mund t'a gatuani edhe vetë. Recetën e keni nga Ida. Ja, edhe këtu. Dhe çfarë të thash Bruna, në pushim, sa e mirë ishte bërë. Po Ida e ka provuar. Unë ende, po du t'a provoj me një herë. Duket shumë e shishme. Do t'i shtojmë edhe djath nga lartë. I shtojmë pak djath të bardë lufra. Teksa një pjesë të shëllirës të djathit e përdorëm për lëngun, për masën. Teksa jep Ida dorën e fundit, duke i shtuar edhe pak djath lufra mëmëlikes, ne i kujtojmë edhe njëherë të gjithë përbërësit, dhe nëse keni miell misri në shtëpi, atëherë juftojmë që ta gatuani se e gjithë familja do të knaqet. 2 filxhan çaj miell misri, 4 filxhan ujë me shëllir, 2 luk gjelle gjalp, djath i thërmuar, 1 dor ara, krip dhe ja, e shikni rezultatin. Edhe. Edhe, ka dalë perfekt. Ka dalë perfekte. Atëherë, mbaruam me... Po, po. Ne kombinuam një gotë me hir, po. Një gotë me shëllir, që keni gati paket në paketimin e djathit të bartë të lopës nga lufra, po. Dhe kombinuam dhe 2 filxhan me ujë. Shtuam 2 luk gjallë brënda, pasi u zjen, shtuam edhe 2 filxhan me miell misri. Me të njëjtën masë, filxhan çaj, ishte ky filxhan i çajit këtu, klasik, mund ta përdorni edhe pak më të madh nëse doni që të bëni më shumë. Dhe më pas kam shkrir gjalpin, shtova tek gjalpi piper të kuq, shtova edhe një dorë me arra, pakja sa për pjatën që ne kemi këtu përpara dhe ja vendosa nga lart. Ça po shton aty? Asnjë nuk po shtoj. Shkoj bori gotën, thashë do të shtoj pak hije. Për të gjitha vlerat që ka. E gjeni në të gjitha marketet e dyqanet pranë në shtëpisë tuaj, padyshim edhe në marketet më të mëdha në Shqipëri, në Tiranë dhe kudo. Ka vlerat jashtëzakonshme dhe proteina, të cilat nuk i merrni ndoshta në asnjë produkt tjetër. Kështu që zgjidhni produktin Tradita dhe më tepër se sa një gotë në ditë është vetëm shëndet. Gëzuar Ida. Gëzuar Bruna, bëft mirë. Atëherë. Bruna, ishte edhe pia e shkëlqyer për të shoqëruar edhe më një ken, prandaj vendosa që ta marr ta shtoj në një gotë. Teksa të bëj aty shoqëri në kuzhinë. Po. Shkriva gjalpin, shtoj miellin, nuk do ta skuqim shumë. Ja. Një çik. Sa të filloj të marr pak ngjyrë të verdhë. Nuk shtova shumë ta heq, nuk shtova shumë. Nga ana tjetër Ida, hap kapakun edhe të shohim se çfarë po ndodh me mishin edhe me perimin sa për ta parë. Mishi është gatuar se unë e provova. Do të shtoj tani qumshtin, do ta trazoj pak këtu që të shkrin të gjitha kokrizat e miellit. Nuk shtova më shumë yndyr, sepse i kam shtuar edhe mishit. Po përgatisim sot një frikase me mish viçi. Me mish viçi. Me mish qingji duhet tamam, siç e tham në pjesën e parë. Por përgatitet shumë mirë edhe me mish viçi. Nëse keni mish qingji me të e bëni. Atëherë shohim edhe një herë të gjithë përbërësit Ida me të cilët përgatitet një frikase.
Me mish viçi po e gatuajmë ne sot, me mishin që ju preferoni dhe keni në shtëpi, Ida ka kombinuar 500 gram mish viçi, të cilin e ka prerë në copa të vogla dhe e vendosi në skuqe si fillim, 2 lugë gjalp, 3 qep të njoma, 2 karota, 2 patate, 2 lugë miell, 1 filxhan çaj qumësht, 1 vez, 1 limon, kopër, krip dhe piper i zi. Edhe koprën e kemi aty, do t'ja shtojmë në fund. Po. Jam me lugë, po e trazoj unë që mos të shkrien kokrat. E kam hequr ndërkohë. E kam hequr nga zjarri. Fillimisht kemi skuqur mishin. Po. Më pas i da shtoj edhe ujë që të mund të zjej, nëse dëshironi që ta përshpejtoni procesin, e zjeni në tenxheren me presion edhe për 30 minuta, ndoshta do të jetë gati. 30, po. Edhe mishi më i fort për 30 minuta me tenxherë presioni është rrethur. Dhe më pas i shtojmë perimet që Ida ka zgjedhur të shtojë në këtë rast, qepë njom, karrota dhe patate. Ju si alternativë mund të zgjidhni të shtoni finokun, mund të shtojnë gjithashtu selino. Selino do të ishte një alternativë e mirë, megjithatë edhe këto tre perime. Edhe një dorë spinaq shkon. Edhe spinaq gjithashtu. Ndërkohë që un kam edhe recetë tjetër të frikases, e kemi përgatitur para 2 vitesh, më duket këtu, me sallatë jeshile. Sepse frikasen me sallatë jeshile dhe me jeshilliqe të ndryshme e përgatisin grekët dhe bëjnë kryesisht afër Pashkës, duke qenë se kanë shumë mish qengji. Po. Edhe mua më është dukur me sallatë jeshile, po, edhe shumë interesante për të provuar, për të gatuar në shtëpi me sallatën jeshile që ne kryesisht e ham si sallatë. Si sallatë edhe atër, nuk e shtojmë. Atëherë, po deshe do ma sjellësh pak atë tiganin, po kujdes se mos. Me shumë kujdes do ta sjell. Apo ta marr unë. Jo, të lutem do ta sjell. Se mos më digjesh. Kamerak. Marrë edhe një garushde. Ta vendosim këtu, apo do të... Ja, ta heqë tiganin. Dako. Ja, e shohim të gjithë masën. Mishi është zjerë. Perimet janë zbutur gjithashtu. Do shta do duhet që t'i shtojmë edhe pak lënga koma. Por që... Besoj se do duhet edhe pak. Pak fare. Që të mos dalë shumë e trashë. E vërtet. Të ndihet. Ja. Lëngu. Këtë do ta vendosim këtu tani. Ta gatuajmë. Ida, kripën e ke shtuar tek masa jo, e perime, nuk kam shtuar, nuk e shtuar do shtoj tani. Kripën. Ja, dhe pak uja koma. Dhe do të na duhet të bëjmë edhe lidhjen me lëngun e limonit edhe të verdhën e vezës. Por me durim, hap pas hapi. Edhe krip këtu. Po, e largoj pak. Ta shplaj pak Bruna një moment. Pa tjetër. Është bërë një mas tashmë. Kremoze, miell, qumësht, dhe pak nga lëngu i mishit dhe i perimeve. Po, kam edhe pak gjalp këtu. Po, ja, duke që ka i ndyrë. Moqa dhe gjalpin nga piruni. Dhe do të marrë tani drasën për të prerë pak... Erzat, apo jo? Në këtë rast, ke zjedhur të kesh ja, kopër. Kopra shkojnë me këtë recet. Po. Keni një super gjell sot, një super vakt. Ndërkohë, shiko, ne mund t'i vendosim pak perim, këto mishin të vjojnë të zjen. Po, ta vendosim duke qenë se ne shtuam aty, vetëm atë razoat të masën. Pa tjetër. Edhe temperaturën Bruna mos duhet arrisim pak. Besoj se po, se është e pesa, kështu që unë po e qojtë e shtata, që të mundet të arrim temperaturën e duhur dhe masën e duhur për të bërë lidhjen. Sa të filloj të trashit ajo, ne do t'a kalojmë tek mishi me perimet. Ja, me që i shtova kripën, i vendosa të gatuen, edhe duke qënë se kam kopërën këtu afër, po e shtoj kopërën. Mund t'a shtojmë edhe në Florida? Po, është një soj. Për ata që dëshirojnë të ndihet shumë aroma e kopërës,
e shtojnë në fund fare. Ja. Perimet janë tretur, totalisht. Po. Si duket, Bruna? Do duhet edhe pakun, do duhet që të kujtojmë edhe njëherë të gjithë përbërësit me cilët Ida kombinon sot për të gatuar një frikase me mish viçi, nevojiten 500 gram mish viçi, 2 luk gjalp, 3 qep të njoma, 2 karota, 2 patate, 2 luk miell, 1 filxhan çaj qumësht, 1 vez, 1 limon, kopër, krip dhe piper i zi. Ja, kështu, me këta përbërës, Ida sot na sugjeron një recetë të shkëlqyer për vaktin e sotëm, për drekën e sot me patjetër Ida. Ja. Po. Do të shtojmë edhe të verdhën e vezës, se ka marrë afër edhe lëngun e limonit. Ja, po ta afroj edhe. Ja, ja, rrita pak lëngun e limonit. Masa ka qalp, miell, lëngun e mishit. Ja, këtu tani. I shtojmë edhe pak piper. Çfarë po ndodh, Ida? Piper kokër. A, dakord. Kaq. Edhe masa po bëhet kremoze. Një recetë që nuk të mundon fare për të gatuar. Dhe i keni fix recetat sot. Drek dhe dark. Po. Drek dhe dark, në qoftë se dark ne shoqëroni edhe me pak kos ose me një gotë hir. Po. Më erdhi piperi në hund. Teshti. Shëndet. Iku. Ja, duke të razuar që mos na ngjitet. Po përgatisja drekën Bruna, partia, dhe ndërkohë që kisha vendosur në zjarr shumë gatime për të bërë, po paralelisht. Po paralelisht, po bëja edhe një ëmbëlsirë ekmekun me kadaif. Që është kaq e mirë. Edhe recetën e gjeni në kanalin tonë YouTube. E kemi përgatitur në emision. Po? Edhe harrova që thua ti. Çfarë harrove, cilën nga? E lash kremin, sepse po bëja video një kohësisht, po, po. E lash kremin në zjarr, edhe ai më ngjit nga poshtë. Edhe duhet të përgatisi e krem tjetër. Jo, nuk e rregullova. E gjetë zgjidhjen. Ja, nuk u ndje fare që ai kishte marr një çik sepse nuk e përdora atë pjesë, vetëm nga poshtë, po morë vetëm pjesën e sipër. Sigur një pikë e djegur të kapet nga poshtë. Atëherë u prishë gjithë shija. Ndryshon ngjyra e kremit. Po dhe ngjyra dhe aroma edhe shija duhet të tani që kemi arritur në këtë trajt, ja, edhe pak. Sepse po shoh që po vlon. Shumë pak, po, ja, sa të zjej që të... Me thënë, ti e shikon që ka marrë masën, është e trash, nuk është krem, nuk është bërë puding, le të themi. Jo, nuk duhet të bëhet. Apo bechamel. Ja. E ja, po të sjell edhe perimet. Shtojmë lëngun e limonit. Aha. E trazojmë. Po. Shtojmë të verdhën e vezës. Bukur. E trazojmë. Krip kam shtuar. Piper kokër ke shtuar. Po. Ja edhe pak shu. Bëjmë lidhjen. Dhe tani do të bëjmë lidhjen, po më mirë ta vendosim atje përpara që ta shohim. Dakor, ti e di. Nëse është më praktike për ty, atëherë patjetër. Ja, kështu po të bëj pak vend. Bëjmë lidhjen shpejt e shpejt, Ida. Të ndihmoj unë. Ua, si është bërë. Perfekte. E shishme, e shishme, e shishme. Dhe nuk e vendosim në zjarr, e kemi gati. Madje unë sugjeroj që ta shojmë kështu. Shtu. Nuk ka nevojë fare ta shtojmë edhe në pjatë. Pjat, ja, Ida të lumshin duart për të dyja recetat që propozove sot. Shumë faleminderit edhe ty, shumë faleminderit që më ndihmove, më ndihmoi edhe Bruna sot. Shkojmë në një hapësirë publicitare. Lumshin duart. Faleminderit.